Kosova nënshkroi në Strasburg marrëveshjen e stabilizimit asocimit me Bashkimin Evropian. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa ka vënë firmën mbi marrëveshjen bashkë me shefin e diplomacisë evropiane, Federica Mogherini dhe Eurokomisionerin për zgjerim, Johannes Hahn. Por ABC News ka mësuar se përmbajtja e kësaj marrëveshje nuk e parashikon njohjen e statusit të Kosovës së pavarur, të shpjegon mosnjohja e pavarësisë së Kosovës nga 5 shtete anëtare të Bashkimit Evropian. Ndërkohë kryeministri kosovar Isa Mustafa, por edhe përfaqësuesit evropian, përmendën se marrëveshja është një rëndësie të veçantë historike sa i përket integrimit politik, ligjor dhe ekonomik të Kosovës në BE. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian, Federica Mogherini, tha se nënshkrimi i marrëveshjes së stabilizimit asocimit për Kosovën është një ditë e rëndësishme për marrëdhëniet mes palëve. Vetë kryeministri Mustafa theksoi se me këtë marrëveshje përkufizohet edhe territori i Republikës së Kosovës, në të cilin zbatohen rregullat e Bashkimit Evropian. Dëshiroj t'ju falenderoj për këtë ditë shumë të madhe për ne. I would like to thank you for this very important day for us. Sepse sot ne po hyjmë në marrëdhënie kontraktuale me Bashkimin Evropian. Because today we are entering in contractual arrangements with the European Union. Që është një proces të rëndësishëm për ne. Which is a very important process for us. Është një proces i forcimit demokracisë. It is a process of strengthening the democracy. Të shtetit ligjor. Of the state of the rule of law. Të integrimeve tona ekonomike. Of our economic integration. Të reformave që duhet të bëjmë. Of the reforms that we have to undertake. Kurse ministri kosovar i integrimeve Bekim Çollaku, i cili konfirmoi finalizimin e kësaj marrëveshje me një njoftim në Facebook, shtoi se kjo nën kupton më shumë mbështetje për reformat në luftën kundër krimit të organizuar, sundimit të ligjit, korrupsionit e rritjes së këmbimit tregtar ekonomik me Bashkimin Evropian. Të gjitha këto do ta bëjnë Kosovën më të zhvilluar dhe të gatshme të bashkohet familjes evropiane, shkruan Çollaku. Eurodeputetja Tanja Fajon e cilësoi 27 tetorin një ditë të madhe për Kosovën, sipas saj marrëveshja e stabilizimit asocimit nënkupton një hap historik të Kosovës drejt Bashkimit Evropian. Pas nënshkrimit të kësaj marrëveshje mes Kosovës dhe BE-s, do të duhet ratifikimi i saj në 28 parlamentet anëtare të Bashkimit Evropian.